Rrëfimi i vajzës që se pa kur nënën, as në një fotografi. Ajo vajzë lindi me zdhimbjes, dhe në të njëjtën ditë, humbi nënën e saj. Nuk e pa kur fytyrën e saj, nuk e dëgjoj kur zërin e saj, nuk ka asnjë fotografi për ta kujtuar. Të tjerët i tregonin, ngja me nënën tënde, kishte zemër të madhe, qeshte bukur, dhe ajo buzëqeshte, por brenda vetes ndjente një boshllëk që se mbushi dot askush. U rrit, u bë grua, e më vonë nën vet, dhe çdo herë që përqafonte vajzën e saj, mendonte, a më ka përqafuar edhe mua dikur ajo? Në çdo ditëlindje, në çdo moment të vështirë, ajo ndjente mungesën e një duar që s'ia kishte mbajtur kur. Nuk kishte kujtime për të kujtuar, vetëm mall për të imagjinuar. Vitet kaluan, ajo u thinj dhe çdo natë, para se të mbyllte syt, thoshte me zë të ulët, nën veç një herë të shija. Ajo vdiq me mallin që se njohu kur, por që e mbajti brenda gjithë jetës, sepse dashuria e nënës është e tillë. E ndjen edhe kur se ke përjetuar kur. Është ndjenja që lind bashkë me ty dhe nuk të lëderis sa mbyll syt për herë të fundit.